Mi më rëndë të ndërruar shikoj se a dy CNN të njëhemi me kushtet e motit për 24 orët në vim. Orët të cilat shtojnë vrenciat në të gjithë teritorën shqiptare, si kundër cilën dhe një rënjën të letë të vlerave termike, kryesisht në mezit. Nga 12 në 34 gradë cilësus luatet, vlerat e termometri gjatë ditës së nesrme, ndërsa vrenciat do t'jirë më të dukshme në veri dhe në zonat lindore. Era do të fri me shpeci deri misatare me drehtim veri orë dhe m funksionuar në zonat jugore, ndërsa vërënësirat fillimisht do t'jen më të zhvilluar në veri dhe gradualisht edhe në zonat qëndrore, me gjithë nuk pritën reshin e teritorë. Termometri në orët e mëngjesit nuk shënë ndryshimit të ndjeshme, një rëjnjë të letë kërësish në zonat e thella në veri dhe në shtrejnë lindore, ku zbret në 12 apo 13 gradë Celsius, ruet paga shumë e njëta vlerë në zonat përndimore nga 18 në brendësit të teritorit dhe në 20 apo 21 gradë Celsius në vion bregdetare. Në pjesën e dy të ditës, Presim shtim të vranësirave në të gjithë teritorin shqiptare. Sërish vranësira do t'jen më kalimtare në zonat bregdetare, ndërsa pisa tjetër e teritorit do t'ket vranësira më të dukshme, por jo reshje, përsa i përket vlerave termike maksimale. Nuk kemi ndryshimit të theksuar, një rënjit let me më pak se sa një grad në zonat qëndrore dhe jugore, me gjithatorë ruet një maksimum prej 34 gradë Celsius, maksimum kënë rang teritorit cila do të jenë kushtet e motit për 3 ditët në vijim. Nga dita e prende, përfëshirë të fundiavën dhe i fundi ditën e djelë, kemi paka shumë të njëta të vlerat termike, jo më por se 11 gradë vlerat minimale, ndërsa maksimumi shumë pranë 35 gradëve. Dita e prende, do të këtë vranësirat dhe më të dukshme, kërësisht në veri, veri linje, ku nuk do të mungonë momentet e shkurtra me reshje kretë të papërfilshme. Po cila është tabloja sinoptike për Malinë Zi, Kosovë dhe Macedoninë për 24 orë në vijim. është një të tablo sinoptike, shtimi vërënsireve në të gjithë rajonin. Me gjithë të Malinë do të ketë vetë momente që kutra me pikashimë në zonat të izoluarat të shtrijes ma lori në vejlindje të ti, e një situatë për Kosovën do të ketë prezinsë e reshive të pakta të të shiut kryesisht në Mitrovic, ndërsa kemi për Macedonin kryesisht këti lime vërënsia të shpeshta për jo reshje. Përsa e përket vlerave termike, nuk kemi ndryshime të ndjeshme, një rënjë të letë vlerave termike kryesisht në orët e mezditës, nga nëndë vlerave minimale dhe në 33°C gradë Celsius, maksimumin për Malinezi në 24 orët në vimë. Ndërsa Kosova nga 12 dhe në jo më shumë se 31 gradë Celsius edhe Macedonia e Veriut për 24 orë në vim do të këtë një rënjë të letë të vlerave termike në më njëzën me zdit nga 13 dhe në 33 gradë Celsius. Të edhe një vështrim bi Europën, cila do t'in kushtet e motit për 24 orë në vim dhe në fakt kemi një situatë disi problematike në zonat përindimore dhe në qëndër të kontinentit e Europian, dërsa kërëndrushe pare qitë situata në pelgurën e mesdeut. Në zonën e Alpe, pjesërish, fuqizimi vërënsire dhe rëbesha fatë shkurtra, Gjitë pjesa tjetër qëndrore e Europës do të këtë vranslja të dukshme dhe vetëm reshjet të pakta jo problematike, ishu i Britanik, por edhe i gadishu i Iberik. Stuhit të fuqishme të erës dhe rebeshet të herpas hershme të shqiot. Qfar do të ndodhë me vlerat termike, nuk kemi ndryshimit të ndjeshme të vlerave termike në shkallë kontinenti. Kemi një rëjnë të letë pikrish në veri, por edhe në veri përndim të kontinenti, zbret maksimumi në 23 gradë Celsius, në zonat qëndrore nuk kemi ndryshime, mbeten të lartë temperaturat e mëngjesit 13 dhe në dh 15 dh dh gradë Celsius, një rëjnjit të temperaturave të mëzitës presin në gadishtu një berik, kjo përshka këtë rëbesh i fa shkurtra, ndërsa kërë ndryshë parqitit situata në mes dhe unë qëndror, por kërësish në gadishtu e Balkani, ku termometri mbetet mbi 30 gradë Celsius. Kjo është parëshki i motit për 24 orë në vijem. Bashmër pafshë.